Rishet e shiut të ditëve të fundit duket se I kanë dhënë fund sezonit veror për këtë vit, I cili u kushtëzua nga COVID-19. Ndërkaq, kanë kaluar 10 muaj nga tërmeti I fundëtorit I vitit të kaluar. Këto dy momente kanë ndikuar ndjeshëm në zhvillimin ekonomik të vendit, por edhe në mënyrën se si kanë funksionuar subjektet tregtare, veçanërisht në Durrës. Drejtuesi I dhomës së tregtisë dhe industrisë Durrës e vë theksin te një fenomen shqetësues me të cilin po përballen kohët e fundit bizneset e mëdha, veçanërisht ato përgjatë autostradës Tiranë-Durrës, të zonës së Kënetës dhe Katundit të Ri. Grabitjet me dhunë gjatë natës, ndërsa deri tani asnjë keqbërës nuk është ndaluar nga policia. Për këtë arsye, zoti Steri kërkon më shumë vëmendje nga institucionet përgjegjëse. Pasoja tjera pastaj që ne e shikojmë me vend dhe I bëjmë thirrje sidomos organeve lizbatuese të rendit, po vjet re një fenomen në Durrës që është shumë I vështirë. Po ka grabitje në bizneset të mëdha, sidomos në aksin e autostradës Tiranë-Durrës dhe në bizneset të mëdha të zonës industriale që kap zonën e Kënetës dhe zonën e Katundit të Ri, po ka grabitje me dhunë natën të bizneseve dhe kjo u bë gati 2-3 muaj, po themi që policia nuk po arrin dot t'i kapi me çfarë po shikojmë, kështu që ne përfitojmë nga rasti që t'i bëjmë një thirrje organeve të rendit që të ndërmarrin masa drastike me qëllim kapjen e këtyre keqbërësve, sepse kjo shkakton pasiguri tek bizneset, pasiguri po themi edhe tek ata investitorë që nesër pas nesër mund të duan të vinë dhe situata e paqëndrueshme po themi përsa I përket rendit në këtë fushë nuk është se ndihmon po themi mbarvajtjen e biznesit. Qindra biznese në Bashkinë Durrës po përballen me vështirësi të shumta, të cilat kërkojnë vëmendjen e qeverisë për të mos I çuar ato drejt falimentimit, që do të përkthejë jo vetëm në të kurje të zhvillimit ekonomik, por në një numër të lartë të papunësh në familje dursake.